Banorët e lagjes Demokracia në qytetin e Lezhës prej vitesh vuajnë mungesën e infrastrukturës rrugore, edhe pse janë ankuar disa herë pranë instancave përkatëse, ata ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje për asfaltimin e rrugës në lagjen e tyre. Për banorët e kësaj zone, jetesa është vështirësuar jo pak. Kjo është shumë problematike, me fjalë që gjatë rreshtjeve, tu nuk mund të kalojmë me kom, jo më zgjat fjalë me makinën një anë tjetër. Sa vite ka? Ka 30 vite që është. E gjithë taksa paguës rregullt, edhe me donjinat nuk kemi një kosh me donjinat dikun. Me hedhim aty, ai ka më një bllokohet, ja. Si na bllokou këtu. Në kohën me shi, banorët tregojnë se kalimi në rrugë bëhet i vështirë, si pasoi kanali kryesor që del nga shtrati, përmbyt pothuajse të gjithë zonën. Turbinë që ka pas kalu ujë dikun për i kanë këtë poshtë tash të bllokuar dhe po të jetë shi nuk mund kalesh atë. Vetëm për shtrat. Sa fushat janë bë, aprëntu gjithëherë. Ose e bën nuk është. Vështirë, po si sa vështirë më, ku shkojnë fëmijët të shkollës duhet me marrë shizmet me mikalu këtu. Tu është problemi që vjen gjithë mali e sharkot këtu. Edhe këtu, i kja të minë, apo privatisht diku, mi gjelë që i ka kënë rrumpallhane, ku dy, që u në po se për edhe si për rrugës, e të kaloj atje, dhe vishmi u qunë shpijet tjera në shpijen. Kjo lagje cila ndodhet vetëm 1 kilometra largë qendrës së Lezhës, prej më shumë se 20 vitesh, nuk ka parë dritën e investimeve. Edhe pse Bashkia e Lezhës ka publikuar disa investime që do të kryen së shpejti, lagja Demokracia edhe kësa here nuk është e përfshirë në këtë listë.